Në këtë video do mësojmë se si të bëjmë një QR code ku njerëzit momentin që e skanojnë ato munden që të aksesojnë një link çfarëdo që ne kemi dëshirë. Mund të jetë website-i jon, mund të jetë një link në një form ku ne duam ta drejtojmë trafikun, ose praktikisht çfarëdo lloj linku që ju keni dëshirë. Në rastin konkret, siç e shikoni edhe në foto, në këtë tutorial do shikojmë se si mund ta realizojmë këtë QR code të përdorshëm në një dizajn për Instagram story. Por do shikoni që është aq e thjeshtë dhe ju mund ta përdorni edhe për kart vizita apo çfarëdo lloj dizajni tjetër. Gjithë ne do ta realizojmë në Canva, kështu që mjaft folëm, le të fillojmë nga puna. Këtu jemi në Canva dhe me që realizimi do jetë për një Instagram story, atëherë do kërkojmë për Instagram story templates. Template që ne do marrim do jetë totalisht i bardhë sepse do realizojmë dizajnin vet nga e para. Sigurisht duke u bazuar në disa template të tjera më pas, për sa i përket sistemimit estetik të paraqitjes. Për të gjeneruar një QR code në Canva është shumë e thjeshtë. Gjithçka që duhet të bëjmë është që tek toolset që Canva ofron, do shkojmë tek tre pikëshi, tek opsioni More. Këtu po të shikoni kemi QR code dhe në momentin që ne e klikojmë, na kërkon me njëherë URL-n ose linkun se ku duam ta çojmë trafikun ose ku duam të shkojnë njerëzit në momentin që bëjnë skan këtij QR code-i. Unë po vendos website-in tim dhe shtypim generate QR code. Me njëherë krijohet një QR code për ne dhe nëse e skanojmë në çon direkt tek website-i im. Ky është një dizajn që mund të zvogloni, mund ta zmadhoni, mund ta lëvizim, mund ta përshtasim sipas dëshirës tonë. Do shkojmë tek templates dhe do kërkojmë për QR code në mënyrë që ta shfaq disa element ekstra që mund t'i përdorim për ta bërë këtë dizajn. Këtë do i kaloj në një faqe të re, sepse më pas do e marr me copy. Në këtë dizajnin këtu, për shembull, kemi një ide se çfarë mund të shënojmë, mund të jetë një kupon code. Për shembull, njerëzit mund të vinë tek ky QR code për të zbuluar një ofertë që ne kemi për ta. E zvoglojmë tekstin në mënyrë që t'i përshtatet përmasave të dizajnit ton. Këto elementet e ekstra gjethet, për shembull, mund t'i përdorni ose jo, varet dhe sa do shkoj me brandin tuaj. Në rastin konkret tek kupon code-i jon mund të ketë një ofertë me 50% ulje. Gjithashtu mund të ndryshojmë ngjyrën e sfondit. Diçka tjetër që do përdor nga një tjetër template është ky katrori jo i plot që ne mund ta përdorim për ta nxjerrë më në pa QR code-in ton. E marr me copy paste, thjesht duke shtypur pra nga tastiera CTRL-C, CTRL-V. E lëvizim me shigjeta nga tastiera në mënyrë që ta përshtasim me dizajnin ton. Dhe kjo është pikërisht paraqitja e fotos që unë ju tregova para se të fillonim këtë sesion. Siç e futër edhe ju, ishte një tutorial shumë i shpejt, nuk zgjati shumë, sepse realizimi me të vërtetë është shumë i thjeshtë në Canva. Pra, ju sugjeroj më shumë përdorni Canva sepse e keni ju në kontroll të plot sesa të përdorni gjenerues të tjerë online për të cilët duhet ju nënshtroni gjithë policies së tyre. Nëse kjo video ju pëlqeu, jepini një like dhe më vini në dijeni në sektorin e komenteve nëse keni dëshirë të bëjmë të tjera tutoriale. Nëse po, më thoni edhe se çfarë temash, sidomos për sa i përket përdorimit të Canvas. Shihemi në videon e radhës dhe mos harroni të bëni subscribe.